Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Një tragjedi e katër fishtë rënditi mbrëmjes së premtes qytetin e Gramshit. Arben Zogu, 46 vjeç, bashkë me dy djemtë të tij, Rubensin, 19 vjeç dhe Estin, 14 vjeç, si dhe nipin e tij, Meli Zogu, vetëm 20 vjeç, u mbytën në liçenin hidrocentralit të Banjës. Në përpjekje për të ndihmuar njëri tjetrin, ata nuk arritën të dilnin dot në breg. Ishin forcat polumbare të rënë të cilët pothuajse brenda 90 minutave nxorrën nga uji trupat e pajetë të katër viktimave. Një ngjarje tragjike ndodhi në Gramsh të premten, aty ku katër anëtarë të familjes Zogu mbytën në liçenin hidrocentralit të Banjës. Viktimat janë Arben Zogu, 46 vjeç, dy djemtë e tij, 14 dhe 19 vjeç, si dhe nipi 20 vjeçar, Meli Zogu, të gjithë nga fshati Cingar. Alarmin për mbytjen e tyre e dhanë familjarët, të cilët njoftuan policinë pas ditën e 21 korrikut rreth orës 19:10, duke thënë se katër anëtarët e familjes Zogu janë futur në liçen për t'u larë dhe nuk kanë dalë më që aty. Ishin forcat polumbare të Reneas, të cilët pothuajse brenda 90 minutave nxorrën nga uji trupat e pajetë të katër viktimave. Trupi i parë që u nxorr nga uji ishte ai 46 vjeçarit Arben Zogu dhe më pas u nxorrën edhe trupat e tre djemve. Shefi i zjarfikses së Gramshit Ilir Dhapushi në një prononcim për mediat u shpreh se në liçen ka gropa të rrezikshme dhe që njerëzit që nuk dinot nuk duhet të futen fare në liçen. Babai me gjithë dy djemtë e vet kanë ardhur për t'u larë dhe kanë treshur njëri tjetrin. Është mbytur i pari, ka vajtë prandaj mori i dyti, të tre s'kan ditur not dhe i katri djali tjetër s'ka ditur not dhe kanë mbytur njëri tjetrin. Tu fatkeqësisht ka pasur disa gropa që janë bërë në kohën e bërjes së hecit të Banjës, kanë marrë dhe ato gropa janë të menjëhershme, kputen menjëherë dhe ata kur janë futur për t'u larë nuk e kanë ditur dhe kanë rënë direkt nëpër ato gropa dhe kështu kanë tërhequr njëri tjetrin, kanë dashur ta ndihmojnë njëri. Ndërkohë bashkia e Gramshit do të mbulojë shpenzimet e funeralit për 4 persona që u mbytën mbrëmë në liçenin e hecit të Banjës, babai me dy djemtë e tij dhe nipi. Në një reagim në Facebook, krye bashkiaku Besiana Jazi reagoi për ngjarjen, ndërsa ngushlloi dy familje të Zogu. Vetëm pak javë më parë, një tragjedi e ngjashme ndodhi në plazhin e Vilbashtovës në Rrogozhin, ku Elvis Halilaj, 50 vjeç, dhe dy djemtë e tij, 13 dhe 15 vjeç, humbën jetën pasi nuk arritën të dalin nga deti, si pasojë e rrymave të forta detare. E premtja e 21 korrikut në vend ka prodhuar bilanc tragjik viktimash, 12 persona humbën jetën në të gjithë vendin, si pasojë e aksidenteve dhe mbytjeve në ujë. 4 persona të një familje u mbytën në qytetin e Gramshit, një në Lezhë dhe një në qytetin e Durrësit. Nga ana tjetër, 4 persona vdiqën nga aksidentet, një tjetër ra nga lartësia në qytetin e Elbasanit teksa punonte, ndërsa një grua ra në kontakt me rrymën në qytetin e Durrësit. Dita e premte ishte e zezë për disa familje në vendin tonë, të cilët humbën të afërmit e tyre në mënyrë tragjike. Ngjarja më e rëndë ishte ajo në liçenin e Banjës në Gramsh, ku katër anëtarë të së njëjtës familje humbën jetën duke u mbytur në ujërat e liçenit. Të vdekur mbetën Arben Zogu, 46 vjeç, dy djemtë e tij, 14 dhe 19 vjeç, si dhe nipi 20 vjeçar, Meli Zogu. Dy të rinj humbën jetën si pasojë e një aksidenti të rënë rrugor të ndodhur në fshatin Fortuza, e mbrëmjen e së premtes. Denis Çali, 33 vjeç, luftoi disa orë për jetën në spitalin e traumës, por nuk ja doli. Ai po udhëtonte me një automjet tip Range Rover me shokun e tij, Brusil Gjyla, 26 vjeç, i cili humbi jetën në vendin e ngjarjes, pasi makina e tyre ran në humner në fshatin Fortuzaj, vetëm disa kilometra larg kryeqytetit. Dy persona të tjerë vdiqën të premte në ujë, njëri në plazhin e Durrësit dhe tjetri në dalet të Lezhës. Një 68 vjeçar në Port Romani shfaqe probleme shëndetësore sa po ra në kontakt me ujin dhe si pasoj humbi jetën dhe dyshimet e para janë për vdekje nga arresti kardiak. Në të njëjtat kushte humbi jetën dhe një 52 vjeçar në plazhin e Talës në Lezhë. Një 58 vjeçar që po drejtonte karrocën në Peqin humbi jetën pasi u përplas me një makinë që drejtohej nga një njeri 20 vjeç. Ndërsa në Fier, në orët e pasdites së të shtunës, një makinë doli nga rruga, fatmirësisht pa viktima. Gjithashtu një 42 vjeçar identifikuar si Renato Bushi humbi jetën në Sarand, teksa makina që po drejtonte u përmbys. Heshtje zgjedhore mbizotron sot në Rrogozhin, një ditë para se qytetarët të shkojnë përsëri te kutitë e votimit 2 muaj pas zgjedhjeve të fundit vendore të 14 majit. Pas shpalljes së pavlefshme të zgjedhjeve të 14 majit, dy kandidatët, Edison Memolla e Partisë Socialiste dhe Shkëlqim Hoxha e koalicionit Bashk Fitojmë, kanë një shans të dytë për të besuar nga qytetarët në krye të detyrës.
Nesër e 33.000 qytetarë të Rogozhinës janë thirrur sërish në votime. Drejtoria Vendore e Policisë Durrës ka marrë të gjitha masat për garantimin e rendit dhe qetësisë për mbarvajtjen e procesit zgjedhor në Rogozhinë. Për sa i përket detyrave funksionale të policisë, të cilat janë të parashikuara në ligjin për policinë e shtetit dhe në kodin zgjedhor, në Rogozhinë janë 55 objekte zgjedhore, të cilat do të merren në ruajtje nga punonjësit e policisë së stacionit të policisë Rogozhinë me mbështetjen e punonjësve të policisë së komisariatit Kavaj dhe të Durrësit. Zgjedhjet në bashkinë e Rogozhinës u vendosën do të ripërsëriten pasi rezultati i 14 majit u shpalli pavlefshëm, shkak për përsëritjen e tyre u bë kutia e burgut dhe diferenca mes dy kandidatëve, e cila ishte vetëm 21 vota, teksa të burgosur numëroheshin më shumë se 100. Janë 55 qendra votime deri më tani, në të cilat 32.826 qytetarë do të drejtohen nga ora 07 deri në orën 19, dhe ndryshe nga 14 maj, do të kenë vetëm një fletë votimi, ato për krye bashkakun, ku po njësi në zgjedhjet vendore. I pari në fletën e votimit do të jetë rënditur kandidati socialist Edison Memolla, dhe numërin 2 do të mbaj Shkëlqim Hoxha, i bashk fitojmë. Qeveria ka dorëzuar në kuvend projektligjin për lejimin e basteve sportive online. Në rang vendi do t'jen deri në 10 licenca kombëtare me afat 10 vjeçar, por që kusht për përfitimin e licencës është regjistrimi i kompanisë në Shqipëri me një kapital jo më pak se 40 milion lek ose rreth 400.000 euro dhe se njëri prej aksionarëve duhet të ketë përvojë në fushën e lorave të fatit të paktën në 3 shtete të Bashkimit Evropian. Qeveria ka dorëzuar në kuvend projekt ligjin për lejimin e basteve sportive online. Në rang vend do të jenë deri në 10 licenca kombëtare me afat 10 vjeçar, gara për cilat do të njoftohet nga autoritetet e mbikëqyrjes së lorave të fatit në faqin e tyre zyrtare, në gazetat ndërkombëtare si dhe në buletinin e njoftimeve publike. Kush për përfitimin e licencës është regjistrimi i kompanisë në Shqipëri me një kapital jo më pak se 40 milion lek ose rreth 400.000 euro. Në subjektin aplikues, të paktën njëri prej aksionerëve duhet të ketë përvojë në fushën e lorave të fatit në jo më pak se 3 shtete të Bashkimit Evropian ose në vendet anëtare të OECD dhe jo më pak se 3 vite. Gjithashtu, subjekti aplikues ose të paktën njëri nga aksionerët duhet të ketë gjeneruar në vitin e fundit financiar të paktën 2 miliard lek ose rreth 20 milion euro gjiro nga aktiviteti në fushën e lorave të fatit. Bastet sportive online do të luajnë nëpërmjet pajisjeve elektronike apo kompjuterat, si smartphone, tablet, iPad, laptop, por pa u kufizuar vetëm në to, në faqet zyrtare të internetit, aplikacionet e subjekteve të licensuara për ushtrimin e këtij aktiviteti. Këto lojra do të zhvillohen vetëm nëpërmjet programeve apo platformave të autorizuara nga Komisioni Licencave. Ky projekt ligj pritet të futet në kalendarin e punimeve të kuvendit sesionin e ardhshëm që nis në shtator. Me ftesë të presidentit të Republikës Bajram Bega e ditën e diel vjen në Shqipëri për një vizitë pune homologu i tij i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski. Të dy presidentët do të zhvillojnë një vizitë në Bashkinë e Pustecit, ku të shoqëruar nga autoritetet vendore të bashkisë të qarkut të Korçës, do të vizitojnë qytetin e Pustecit dhe do të takohen me përfaqësues të pakicës kombëtare maqedonase në këtë rajon. Gjithashtu të dy presidentët do të zhvillojnë një takim dy palësh dhe do të vizitojnë shtëpinë muze Stereospasi në Gollëmboç. Më pas do të vizitojnë edhe disa prej atraksioneve turistike të Pustecit dhe do të vijojnë për një vizitë të shkurtër në qytetin e Pogradecit. Katër persona, mes të cilëve edhe një grua, arrestuan nga policia e Himarës pasi të armatosur shpërndani në plazhin e Gjipes, lënë narkotike për turistët. Ata funksiononi në formën një grupi kriminal. Gjatë aksionit u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, një armë zjarri, gjysmë automatike me një krehër, 256 fishek luftarak, 600 doza lënë narkotike, 2 peshore elektronike, radio marse dhënëse si e policisë, 2 aparate celular dhe një automjet i markës Toyota. Është shkatruar grupi kriminal që shpërndante lënd narkotike në plazhin e Gjipes, ku janë arrestuar 4 persona, janë sekuestruar armë dhe municion luftarak.
4 persona janë arrestuar dhe janë sekuestruar armë të ftohta dhe municion luftarak. Në pranga ka rënë Erlin Gjini, Mariglen Dhimigjini, Geri Beka dhe Mikela Zenunaj. Komisariati Policisë Simar në bashkëpunim me forcat operacionale të DVP Vlorë dhe stacionin e policisë Dërmi, organizuan dhe finalizuan operacionin policor antidrog të koduar GPA. Në këtë operacion janë sekuestruar armë zjarri, radiosit të policisë, rreth 600 doza lëndë narkotike, municion luftarak, armë të ftohta, një automjet Furiostrad që përdoren nga ky grup për të shpërndar lëndën narkotike. Si rezultat të operacionit, shërbimet e policisë kapën dhe arrestuan në flagrant shtetasit miniciale EJ, 37 vjeç, banues në Fier, shtetasit miniciale MDV, 21 vjeç, banues në Vuno, shtetasin miniciale GV, 28 vjeç, banues në Tiranë, dhe shtetasin miniciale MZ, 21 vjeç, banuese në Tiranë. Gjatë kontrollit nga shërbimet e policisë, u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri gjysma automatike me krohër, 256 fishek luftarak, 3 kavanoza qelqi dhe 4 qese plastike me rreth 600 doza lëndë narkotike, 2 peshore elektronike, radiomarsesi të policisë, 2 aparate celular dhe një automjet i markës Toyota. Materialet procedurale u referuan në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Vlorë për veprat penale, mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionet, prodhim, mbajtje, blerje dhe shitje palje e armëve të ftohta dhe prodhimi dhe shitja e lëndëve narkotike. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Deportimi anticiklonit afrikan do të sjellë masa ajrore të thata dhe të nxehta, duke bërë që të mbizotërojnë temperatura të larta në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 20 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 39 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 24 deri 33 gradë Celsius, Kukës 20 deri 28 gradë Celsius, Peshkopi 25 deri 33 gradë Celsius, Tiranë 26 deri 37 gradë Celsius, Durrës 26 deri 30 gradë Celsius, Kavajnë 27 deri 30 gradë Celsius, Elbasan 26 deri 39 gradë Celsius, Berat 26 deri 38 gradë Celsius, Korçë 20 deri 30 gradë Celsius, Vlorë 27 deri 33 gradë Celsius, Gjirokastër 24 deri 37 gradë Celsius, Sarandë 26 deri 34 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 18 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 35 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 19 deri 31 gradë Celsius, Podujev 19 deri 32 gradë Celsius, Skënderaj 18 deri 31 gradë Celsius, Pej 19 deri 28 gradë Celsius, Prishtinë 24 deri 32 gradë Celsius, Gjakov 22 deri 35 gradë Celsius, Malishev 21 deri 31 gradë Celsius, Gjilan 20 deri 32 gradë Celsius, Theriza 20 deri 31 gradë Celsius, Kaçanik 19 deri 30 gradë Celsius, Prizren 20 deri 32 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.